Ja rastim nga këta të dy kushut të i parë. Nuk besoj se prokurorët kanë frikë SPAK-u, sa do që është bërë kështu si të fuqishë, për mu prapë prokurorët e SPAK-ut kanë frikë. Nuk arrinë të shkojnë dhe në nivele maksimale, do rinë në nivele administrative, drejtorësh, drejtorësh e tjerë. Por nivel politik klasë... Po dërheqë, a duhet jepë të dërheqë, apo jemi të pjesa morale? Velia, e konceptonë të mund jam dërheqë e velia? No. Nuk e ke pritëm. Është një pabesushme. Po pëse ke dalë protestë përste? Për të provu... Javës kalume. Për pikërish për të dhe një mesaj që aji njeri duhet të jepë të drejqin nga nga morale. Duhet të jepë. Po të qa mundit të bodo sajës nga drejtor që ke zjedhë vetë? Drejtua nga drejtor që ka zjedhë vetë, dhe më thonë është... I ke pas një vetëm e tërë, i ke pas për 20 vjetës në vetë? Dreqja Shqipërisë, ora dreqja Shqipërisë i duhet të punë hap telefonin dhe shef që ka dhënë dreqjen. Kjo është dreqja që ndodh në Shqipëri. Pasi sot vjen prapë, ne ato duhet të jetë dreqjen për shkaqe morale, po çfarë ka me moralin e rëndë? Smuta heqi, smuta.